Dhe sot do shtrojmë një pyetje të rëndësishme, çfarë përfitimi ka njeriu nga gjithë mundi i tij kur mundohet në rrezet e diellit. Në Shqip ne kemi një shprehje që pyesim vazhdimisht njëri tjetrin ndërmjet shumë shprehjeve që ne përdorim, edhe është si po të shkojnë punët. Apo jo, thuaj se çdo shqiptar ta bën këtë pyetje çdo herë që e takon. Edhe vllai në fakt më i madh më pyet se vazhdimisht mua si të shkojnë punët. Edhe unë mendoja që kishte fjalën që thjesht si të shkojnë punët në përgjithësi dhe unë i thoja shumë mirë. Edhe një ditë për ditësh më thotë që shiko tha, nuk e kanë fjalën tha për punën tha, e kanë fjalën tha apo fiton tha. Apo fiton lek tha. Edhe u shtanga dhe për një moment. Dhe kjo në fakt është një pyetje që dominon mendjet dhe zemrat pothuajse të çdo shqiptari. Moto e shoqërisë tonë është kjo: të fitoj sa më shumë dhe të kem shëndet për ta shijuar. Pra qëllimi i njerëzve është të mundohem sa më shumë, sa më fort, të sigurojnë një jetë sa më të mirë, sa më të sigurt për vete, për fëmijët, për të ardhmen e tyre dhe një jetë sa më të begatë. Por pyetja që unë kam është kjo: cili është kuptimi dhe qëllimi i jetës? A është qëllimi më i lartë i jetës time, vetja ime dhe lumturia ime? Edhe një, drejtojeni pyetjes vetes tuaj. A është vetja juaj dhe lumturia juaj qëllimi më i lartë i jetës tuaj? A është qëllimi i jetës të kem një shkollë sa më të mirë, për një punë sa më të mirë, për një jetë sa më të mirë, sa më të rehatshme, për një shtëpi dhe vend sa më të mirë, për një martesë dhe familje sa më të mirë, një personalitet sa më i lartë, sa më i rëndësishëm, sa më i respektuar, sa më i famshëm, sa më i admiruar, një jetë të gjatë me gjitha këto gjëra? A është kjo jeta në të vërtetë? A është synimi që ne duhet kemi për këto gjëra për fëmijët tanë? Pra nëse fëmijët kanë gjitha këto, mendoni se ata janë në rregull. Ju jeni në rregull. Në fakt, javën e kaluar ne kemi nisur serinë e verës për studiuar librin e Predikuesit. Edhe libri i Predikuesit ndodhet nga vjet e vjetër dhe u ftoj në fakt të hapni Biblën tek libri i Predikuesit është mbas fjalëve të urta. Edhe ky libër në fakt, në këtë libër, do thojmë më mirë, gjejmë jetën në mbretërimin e Solomonit, të cilat në fakt janë Titaniku që u fundos. Titaniku që u fundos. Fundos në mbretërimin e tij mes hebrejve, që në fakt e solli fundosjen e jetës së tij dhe të mbretërimit në Izrael, mbas mbretërimit të birit të tij. Në fakt Izraeli u nda në dy mbretëri. Megjithatë, në mëshirën e madhe dhe me sigurinë e Perëndisë ndaj premtimit të tij, Perëndia dërgoi një varg shpëtimi dhe ktheu Solomonin në fakt edhe Izraelin te vetja e tij, por pasojat ishin të pa imagjinueshme nga kjo jetë e Solomonit. Në fakt, ai përmes këtij libri, duke reflektuar mbi atë jetë që ai jetoi, na paralajmëron neve fort për 4 iceberg shpirtëror me të cilët ai u përplas, edhe me të cilët ne mund të përplasemi. Në fakt, cilët janë këto iceberg që ai u përplas dhe që sollën fundosin e mbretërimit të tij? Ishte keqpërdorimi i diturisë që i dha Perëndia. Keqpërdorimi i pasurisë, pra gjithçka që i kishte dhënë Perëndia nuk e vurin në shërbim Perëndisë, por në shërbim të vetes. Shumë fishimi i grave. Mendoj se nuk i mjaftonte një, duheshin 700 plus 300. Dhe adhurimi i përzier. Filloi të adhuronte dhe idhujt. Ky libër në fakt është një libër, do thoja, i mrekullueshëm. Do të përsëri ju ftoj që do të jetë seri vërtet e mrekullueshme. Një mundësi që njerëzit në këtë botë që janë të kapur nga laku i materializmit, laku i paras, që nën pushtetin e tyre të mëkatit, i jep një mundësi atyre të shikojnë se cili është qëllimi i jetës, cili është kuptimi i vërtet i jetës. Dhe në fakt, me fjalët e një autori, ky libër është quajtur libri më bashkëkohor i Biblës.
Predikuesi është në fakt një sulm satirik ndaj një shoqërie lakmitare, hedonistike dhe materialiste. Ekspozon kërkimin e çmendur për të gjetur kënaqësitë, njohuria, pasuria, kënaqësia, puna, fama dhe seksi. Libri i Solomonit i Predikuesit është një ftesë për ne për të reflektuar për jetën tonë. Çfarë ne po jetojmë? Dhe që të mos përfundojmë jeta jonë si mbretërimi i Solomonit. Dhe ai duke dashur që mos ndodhe një gjë. Na ka shkruar këtë libër të mrekullueshëm. Perëndia në mëshirën e hirin e tij, dashurinë e tij të madhe na ka dhënë këtë libër të mrekullueshëm. Dhe ne me endje të madhe duam ta dëgjojmë se çfarë Perëndia ka për ne. Për jetën tonë është libri mbase më bashkëkohor i Biblës. Gjithë Bibla është bashkëkohore, mos më keq kuptoni, por ky libër në fakt është libër vërtet bashkëkohor. Predikuesi në fakt çfarë bën është që predikuesi vën në shënjestër të gjitha mënyrat që ne përpiqemi të gjejmë kuptim dhe qëllim në jetë pa Perëndin. Dhe pastaj na paralajmëron fort që në të gjitha këto mënyra që ne përpiqemi të gjejmë jetë, përpiqemi të gjejmë kuptim dhe edhe qëllim, ai na thotë nuk ka as jetë, as qëllim. Është kotësi e kotësive. Nuk ka jetë pa Perëndin. Dhe në këtë mesazh thelbësor, pra me këto gjëra në mendje, le të lexojmë së bashku Predikuesin 1, vargjet 1 deri në 11, pra le të shkojmë, nëse nuk e keni shkuar tashmë atje, për do lloj forme ju shkoni atje me elektronike apo. Edhe ju ftoj gjithmonë që të keni një Bibël gjithmonë me vete, qoftë një Bibël që e mbani me vete, që është gjëja më e mirë, ose një Bibël që mund t'u japim ne këtu, ose forma elektronike, por gjithmonë ju ftoj gjithmonë të ruheni nga tundimi i Facebookut apo gjëra që mund të ketë telefoni. Por le të dëgjojmë çfarë thot fjala e Perëndis tek Predikuesi kapitulli 1, vargjet 1 deri në 11. Fjalët e Predikuesit, birit të Davidit, mbretit të Jeruzalemit, kotësi e kotësive, thot Predikuesi. Kotësi e kotësive, gjithçka është kotësi. Çfarë përfitimi ka njeriu nga mundi i vet, kur mundohet në diell? Një brez shkon, një brez vjen, por toka mbetet për jetë. Edhe dielli lind e pastaj perëndon dhe shpejtohet në drejtim të vendit nga del përsëri. Era fryn në drejtim të jugut, pastaj kthehet nga veriu. Kthehet dhe rikthehet vazhdimisht të bën ato rregullime. Gjithë lumet derdhen në det, por deti nuk mbushet kurrë. Nga vendi për të cilit lumet vijnë, aty kthehen përsëri. Tërë gjërat kërkojnë mund, më tepër nga sa mund të thotë njeriu. Syri nuk ngopet kurrë duke parë, as veshi nuk ngopet kurrë duke dëgjuar. Ajo që ka qenë, është ajo që do të jetë. Ajo që është bërë, është ajo që do të bëhet. Nuk ka asgjë të re në diell. A ka diçka për të cilën mund të thuhet, shiko, kjo është e re, kjo gjë ekzistonte që në shekuj që na ka pararendur. Nuk mbetet asnjë kujtim nga gjërat e kaluara. Dhe kështu nuk do të mbetet asnjë kujtim nga gjërat që do të ndodhin midis atyre që do të vinë më pas. Kjo është fjala e Perëndis për ne sot. Dhe të lutemi që Perëndia të flasë përmes fjalës së tij. O Ati shenjtë, o Ati mrekullueshëm, që dhe birin tënd që të na jepje neve jetë me ty. O Atë lutem, na fol sot përmes fjalës tënde. O Zot, na fol sepse pa fjalën tënde ne vdesim. O Zot, na fol. E vesh, e vzem. O Zot, lutem që secili prej nesh do ta trajtojë këtë fjalë, do ta dëgjojë këtë fjalë si fjalën tënde. Dhe do të përgjigjet si fjalës tënde. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Mirë, unë shpresoj që keni marrë tashmë një fletë që është pjesa e brendshme, do të përpiqemi në momentin kur koordinojmë të dyja bashkë buletinin me këtë fletën e re, për momentin akoma nuk kemi arritur, por brenda do të gjeni skicën e predikimit dhe edhe ju ftoj që të ndiqni, nuk kemi gjë në ekran, pra nuk do të përderisa ju keni në fletë, sot por i lutem shikoni me vëmendje pikat që janë aty. Por mesazhi kryesor i këtyre vargjeve cili është? Me lejoni t'ju kujtoj pra mesazhin themelor të këtyre vargjeve. Pa Perëndin, i gjithë mundimi i jetës tonë do të jetë i kot pa ndonjë përfitim të vërtetë. Me lejoni ta them edhe një herë.
pa perëndim, i gjithë mundimi i jetës tonë do të jetë i kotë pa ndonjë përfitim të vërtet. Ky është mesazhi që na thot neve Predikuesi. Nga vargjet 1 deri në 11. Edhe pikërisht në këto vargje Predikuesi na zbulon 3 të vërteta, në fakt është një vërtetë kryesore, por unë kam quajtur 3 vërteta kryesore paralelnuese, të vërtetën e hidhur të jetës krejtësisht të kotë, tragjike, pa perëndim në botë, të reflektuar të vërteta e mundit të kotë, që është ilustruar përmes 4 analogjive të jetës dhe përfundimit të dhimbshëm të mundimit të kotë, dhe në fund fare kjo e vërtet e rishikuar të jetës në ndjell, që nuk ka asnjë vlerë, dhe në fund përgjigja jonë pse ne duhet dëgjojmë fjalën e Perëndimit, ose më saktë si duhet përgjigjemi fjalës së Perëndimit. Pra le të marrim me radhë, le të shikojmë pra këto të vërteta njëra pas tjetrës. Në fillim, në vargu 1, shkurtimisht, ne na kujtohet, ose më saktë gjejmë këto fjalë. Na prezantohet autori i librit dhe ai është Solomoni. Fjalët e Predikuesit, birit të Davidit, mbretit të Jeruzalemit. Megjithëse kam thënë kohët e fundit është sfiduar në fakt autorësia e Solomonit, vargu 1, vargu 12 dhe gjithë përshkrimi dhe gjithë përvoja që na jepet neve në librin e Solomonit, në fakt në librin e Predikuesit, dhe në fund fare të librit, pikërisht vargjet 9 dhe 12 na bëjnë neve të qartë që Perëndia ka përdorur Solomonin për të shkruar këtë libër të mrekullueshëm që ne na është dhënë për ta folur përmes tij. Përvojat dhe përshkrimet pra që jepen aty nuk mund të gjejmë askënd tjetër përveç se Solomonit. Kjo është çfarë mësojmë në vargun 1, por në vargun 2 dhe 3 mësojmë të vërtetën e parë kryesore që është reflektuar pastaj në të vërtetën e dytë që është pasqyrohet në saktë dhe rithën më vonë, por le të shikojmë të vërteta e parë kryesore, jo vetëm e këtyre vargje, por e vërteta kryesore të gjithë librit. Sepse në fakt vargjet 1 dhe 2 janë tema e këtij librit, edhe në fakt me këto vargje ai mbyll edhe Predikuesin, është pra këto vargje shërbejnë janë si të thuash si një zarf. Pra fillimi, fundi. Tani, që në fillim të librit, Solomoni prezanton me njëherë mesazhin kryesor të këtij libri. Dhe ai përsërit në fund siç thash. Kotësi e kotësive, thot Predikuesi. Kotësi e kotësive, gjithçka thot është kotësi. Për jetën pa perëndim. Dhe tani thot kotësi e kotësive, dhe fjala kotësi këtu në fakt është përdorur 5 herë në vargun 2 dhe 3, dhe është përdorur 38 herë për gjatë gjithë librit. Në fakt nuk është fjala më e përdorur në qira fjala, është përdorur fjala perëndim, mirësi, shumë fjalë të tjera që janë më shumë se sa kjo fjalë, pra nuk është dominohet nga ky libër nga kotësia, por kjo fjalë në kontekste të ndryshme ka kuptime të ndryshme, dhe shpreha kotësi e kotësive është në shprehjen më të lartë që do thotë krejtësisht gjithçka është kotësi, pra nuk ka asgjë që nuk është e kotë në jetën pa perëndim. Edhe kjo fjalë mund të përkthehet pa kuptim, avull, kotësi, marrëzi, bosh, asgjë, frym, e shpejt, pra frym kur themi pra është një moment s'është më e shpejt, i idhuj, pa vlerë, pra pa qëllim, enigmatike. Dhe disa kanë sugjeruar që kotësi e kotësive nuk do thotë në mënyrë të domosdoshme pa kuptim, por na thotë që jeta është krejtësisht tranzitore. Edhe është vërtet. Kur shkojmë në fakt të Predikuesit 3, 16 dhe 19, aty fokusohet në gjendjen e dhimbshme që vjen si rezultat i faktit që ne jetojmë me shumë pyetje në këtë jetë dhe nuk marrim përgjigje. Sa pyetje të ndryshme ne kemi në jetë, një nga pyetjet më të rëndësishme, pse ka ligësi në botë, pse ka mëkat në botë. Megjithëse Bibla na jep një përgjigje neve, por përsëri është një pyetje që mundon shumë njerëz. Pastaj te Predikuesi 4, 7 deri në 8 flet që ai është i dhënë krejtësisht mbas punës, por është krejtësisht i acaruar sepse nuk e shijon dot punën e tij, nuk e shijon dot jetën. Do të thënë, harxhon më shumë se çfarë ai shijon. Pastaj ai nuk na thotë edhe një herë që jeta është krejtësisht pa kuptim. Pra, por është i acaruar që ai nuk e ka dot. Pastaj te Predikuesi 14 ai thotë që gjërat e mira u ndodhin edhe njerëzve të mirë, thotë. Në fakt, gjërat e mira ndodhin njerëzve të këqij, thotë,
dhe gjërat e qia, thotë, ndodhen njerëzve të mirë, thotë. Është, domethënë, enigmatike. Pa kuptueshme. Është një enigmë që nuk ka përgjigje. Jo dhe ka përgjigje. Funda e e përgjigje. Pra, ai në mënyrë domosdoshme nuk thotë që jeta është bosh dhe pa kuptim, por të gjitha këto shprehin pa aftësinë e njerëzimit për të kuptuar realitetin e jetës. Pra, njeriu është i paaftë të kuptojë realitetin e jetës. Mendoj se kjo është një mënyrë se si e shikojnë shumë komentues, por mendoj se nga gjitha kjo, Solomoni, duke marrë parasysh edhe vetë këtë lloj jete në cilën ne jetojmë, ai po na thotë se prap jeta pa në thelbin e tij, ai po na thotë që realiteti i jetës pa perëndi në këtë botë është kotësi, thotë, e kotësive. Nuk ka kuptim, thotë, dhe as qëllim, pavarësisht se njerëzit përpiqen të japin kuptim asaj. Pavarësisht se njerëzit janë aq shumë të zënë me jetën saqë nuk e kuptojnë se çfarë qëllimi dhe ka kuptimi jeta e tyre. Tani, kjo fjalë, në fakt që thash kotësi e kotësive, është përdorur në këtë libër rreth 38 herë dhe kuptimi ndahet në 3 kategori. Bosh që nuk të kënaq. E gjejmë plot, nuk po ju lodh se nuk i mbani mend për gjatë predikuesit. Pastaj acaruse, ka kuptimin që, domethënë, nuk e kuptoj dot thotë, domethënë ka edhe të drejtë, edhe të padrejtë, ka edhe të mençur edhe budallënj, domethënë predikuesi thotë acaron. Pastaj mendoj se një kuptim tjetër që gjejmë në Bibël është e shkurtër, avull. Jeta është e papritur, jeta është krejtësisht pa peshë. Jeta jonë nuk ka peshë fare, sepse jeta është avull. Është si një frymë në dimër, kur është shumë ftohtë, i fryn me avull dhe dela ja dhe shikon atë avullin që del, po nuk kalon disa sekonda dhe nuk e shef më, ashtu është dhe jeta. Ky është koncepti biblik në fakt që gjejmë në Dhjatën e Re, te Jakobi 4:14 thotë jeta është avull. Pastaj te para Pjetra 1:24 thotë lulja thahet, dhe bari thahet lulja dhe një fyshkët e njeriu është tillë. Vjeta është shumë e shkurtër. Tani predikuesi thotë, dëgjoni pak më, thotë kotësi e kotësive, thotë gjithçka është kotësi. Dhe gjitha gjërat, të gjitha përvojat njerëzore. Jeta thotë në tërësi, pa perëndim, është bosh, fare, pa kuptim. Gjithçka thotë s'ka vlerë. Asgjë nuk mbetet, asgjë nuk zgjat. Jeta është e shkurtër, thotë është e rëndë, jeta është avull, një mjekull që vjen dhe shkon e shkurtër, pa krejt, pa kuptim, pa çfarë ishte gjitha. Në fakt unë vetë, fillon e java ditën e hënë, e krejt papritur e gjej veten ditën e premte dhe mendoj ore ishte avull. Domethënë një javë është për mua, nëse kur isha 20 vjeç, një ditë më duket si një vit, tani një javë nuk më duket si një orë i jetës time. Si një orë. Domethënë krejt avull. Filloi e hëna dhe do erdhi e premte, apo e diela. Jeta është avull. Martesa, prindërimi, pushteti, fama, suksesi, puna, dituria, e gjitha këto që janë gjëra të shkurtra, janë vetëm asgjë më shumë në këtë jetë, nëse jeta është gjitha për këto, është një jetë krejtësisht bosh. Ky është teksti i tij kryesor në këtë libër. Dhe ai thekson këtë që si në fillim dhe në fund të librit. Jeta pa perëndim ai thotë është krejtësisht e pa vlerë. Sigurisht që në jetë pa perëndim nuk e kanë fjalën për një jetë që unë besoj thjesht që ka një Zot. Sepse ti mund të besosh që ka një Zot, por jeton sikur Zoti nuk ekziston fare për ty. Atë besosh se ekziston, nuk e ka fjalën në këtë kuptim Solomoni. Nuk e ka fjalën që ju besoni që ka një Zot. Edhe Solomoni besonte që ka një Zot. Por në thelb jeta është ta njohësh Perëndin. Ta duash atë me gjithë zemrën, me gjithë shpirt. Ta duash më shumë se çdo gjë tjetër, si gjëja më vlerë, më e dashur. Ti bindesh atij me dashuri, ti bindesh atij me gëzim, ti bindesh atij me kënaqësi për ta kënaqur, që ti kur vjen ta dëgjosh fjalën e tij vjen me kënaqësi, sa më mrekullueshme që është fjala jote, o Perëndim. Më ëmbël se mjalti, është më e dashur se çdo gjë tjetër. Një jetë që jetohet në shërbim të tij, për lavdinë e tij. Një jetë që na është dhuruar prej tij për të njohur atë, dhe për ta bërë të njohur atë. Pra nuk është një jetë që unë besoj që ka një Zot. Edhe besoj që thjesht vëllezër dhe motra më vret. Kur besimtarë, dëgjoj edhe besimtarë që thonë, jeta ime është e mrekullueshme, unë nuk vras njëri. Unë nuk vjedh njëri, nuk bëj nga këto. Unë jam në rregull me Zotin.
ti je 1.000.000 vjet larg nga Zoti dhe ti nuk e kupton. Jeta nuk është të mos vras apo të mos vjet. Jeta nuk është kjo jeta. Nuk është jeta të besosh që ka një Zot. Solomoni i cili ishte vënë mbas gjitha gjërave që ne si njerëz vrapojmë në shpejtësi maksimale, mbas punës, mbas diturisë, mbas qefit, mbas famës, mbas pushtetit, mbas seksit, çdo gjë tjetër që kërkojnë njerëzit në këtë jetë, ai thotë, unë i kisha thotë të gjitha, edhe gjitha që janë, asgjë më shumë se sa kotësi. Qëllimi i jetës Predikuesit është na kujtoj neve që tërësia e jetës njeriu është pi frikë Perëndin dhe respekto urdhrimin e Tij. Sepse Perëndia do të vërë të gjykohet çdo vepër dhe çdo gjë që është shehur, qoftë e mirë, qoftë e keqe. Perëndia do të sjellë gjithçka në dritë. Askush dhe asgjë nuk do të fshihet drejtësisë së Tij apo dritës së Tij. Perëndia do të thrasë në gjykim çdo njeri. Bashkë në së librin e nesh. Javën e kaluar, në fakt po flisja në Skype me Disin, bashkëshortin e Xhilit, dhe ai po më tregonte që kishte takuar një njeri shumë të pasur, në fakt një miliarder, që ishte bërë krishter dhe ai vazhdimisht i thoshte Disi, bota është fundim për të jetuar për gjërat e gabuara. Por ki parasysh një gjë. Paraja thot, nuk është asgjë. Ja vlen të jetosh vetëm për një person. Ai është Jezu Krishti, në mbretërinë e Tij. Edhe ai po shiste çdo gjë për të vënë në shërbim të misionit të avancimit të mbretërisë. Tani, kjo e vërtet tragjike e jetës pa Perëndin është reflektuar edhe në vargun 3. Dhe pyetja e mesazhit dhe pyetja është e njëjtë që pyetja që ka bërë Solomoni. Dhe na thret neve të reflektojmë. Pra ju, më thënë, dhe zemot, na flet neve. Fjala e Perëndisë po ju flet tani, po na flet cilit prej nesh. Pra mendoni çfarë fitim ka njeriu nga gjithë mundi i tij kur mundohet në rrezet e diellit. Pra janë një reflektim mbi mundin njerëzor në diell. Dhe na paralefron për emrin fort. Pa ju dridhu qërpiku, si thot populli. Që jeta për Perëndin në qendër të jetës tonë do të jetë një mundim i kohët, pas një fitim të vërtetë në këtë jetë dhe në jetën që do të vijë. Predikuesi thot, çfarë përfitimi ka njeriu nga jeta e tij që mundohet në diell? As edhe një gjë, asgjë. Dhe predikuesi e thot mjaft qartë në rrugën 3. Është një pyetje retorike. Fjala përfitimi ka kuptimin e fitimit. Pra fitim tamam në kuptimin që ne mendojmë. Jetë, biznes apo gjithë në radhë. Ndërsa mundi i tij, pra kur thot mundi, e ka fjalën për qoftë për punën fizike, pra mundi i tij, mundi i njeriu, pra e ka fjalën qoftë për punën fizike, por edhe çdo lloj energjie mendore, çfarë emocionale, çfarë lloj energjie që ne shpenzojmë, thot çfarë vlerë ka, pa Perëndin, pa jetuar për Perëndin në qendër, asgjë thot. Është një mjerim i vërtet, thot, jeta pa Perëndin. Tani shprehja që gjem këtu nën rrezet e diellit që e cilëson se për çfarë ka fjalën nën diell, është përdorur diku 26-27 herë në librin e Predikuesit dhe thotë që jeta në këtë botë, një jetë pa Perëndin në qendër, pa perspektivën e Perëndisë. Jeta nën diell është krejtësisht pa vlerë. Asnjë lloj vlerë. Dhe kjo është mënyra e Predikuesit për na folur neve për jetën që jetohet vetëm në këtë horizont. Edhe çfarë, si ta përkthejmë neve si ta përkthejmë këtë në gjuhën moderne me qëra fjala. Edhe ka disa njerëz që besojnë që ka Zot, por nuk besojnë që ka jetë mas vdekjes. Më frikë se është në një edhe këtu brenda. Jeta në diell është që jetë është vetëm ajo që më shohën me sy, që unë dëgjoj me vesh. Që jetë nuk ka përveç jetës në diell. Që nuk ka jetë mas vdekjes. Edhe Predikuesi thotë kështu, nëse ky është këndvështrimi ynë mbi jetën, Predikuesi po thotë që gjithë mundimi juaj njerëzor nën rrezet e diellit është kot fare.
kotësi e kotësive të gjitha është kotësi. Pa kuptim dhe pa qëllim. Jeta juaj nuk ka asnjë kuptim, asnjë qëllim. Është një jetë krejtësisht bosh. Dhe ne mund besojmë një Zot. Nëse nuk besojmë tek jeta mbas vdekjes. Nëse besojmë që jeta është gjithçka që ne shohim në sy, ne jemi njerëzit më të mirë të mundshëm që ka ky planet. Kur ne kërkojmë të gjejmë kënaqësi në jetë të gjërat e krijuara dhe jo të krijuesit, po thotë. Jeta është pa kuptim, pa qëllim fare, është bosh e gjitha kotësi. Në fakt Zoti Jezu Krisht jehon të njëjtat fjalë në Dhjetën e Re. Dhe ai thotë, çfarë përfitimi ka njeriu nëse fiton të gjithë botën, thotë, dhe humbet shpirtin e tij. 8:36. Jezusi po thotë që ata që humbasin jetën e tyre, shpirtin e tyre, esencën e qenies njerëzore, asgjë nuk mbetet, domethënë asgjë nuk do të mbetet prej tyre. Nuk kanë fituar, thotë, asgjë. Qose kanë fituar botën, e kanë humbur shpirtin. Janë lodhur për asgjë, gjithë mundi jetës së tyre ka shkuar krejt dëm. Jeta e tyre ka qenë thjesht bosh. Asnjë qëllim. Ata kanë jetuar kot dhe për asgjë. Nëse ne nuk jetojmë të njohim, të duam, të bindemi, të shërbejmë Zotin, e gjithë jeta jonë është e gjitha kot. Është depresuese, dëshpëruese. Një poet përshkroi jetën në diell në këtë mënyrë. Shuhet shpejt, qiri i shkurtër. Jeta është vetëm një hije, një aktor i mirë që krekoset dhe grindet në skenë, pastaj thotë nuk dëgjohet më. Është një prallë që e tregon një idiot plot me tinguj dhe tërbim, që nuk kanë asnjë kuptim, asnjë rëndësi. Kjo është poezia e njeriu që nuk e njeh Perëndin. Kjo është jeta. Kur ai ka reflektuar në jetë. Apo kërkoni kuptim të diçka që është pa jetë. Jeta është vetëm Perëndia. Ju nuk do ta gjeni kurrë atë. Asnjë mundim, asnjë gjë që fitohet dhe zotërohet në diell nuk mund të ketë asnjë kuptim, asnjë domethënie, asnjë qëllim në jetë. Kjo është e gjitha çfarë thotë Predikuesit. Qëllimi i lartë i jetës time nuk jam unë. Qëllimi i lartë i jetës time nuk është lumturia ime. As shkollimi im sa më mirë. Dhe nuk po them që nuk duhet të shkolloni, më që larg qoftë, s'po them kurrë. Mos më e shkutoni. Por nuk është qëllimi i jetës. Nuk është qëllimi i jetës shkollimi sa më i mirë. Gjithse unë mendoj që duhet marr shkollimin më të mirë për lavdinë e Perëndis. Mos më keq kuptoni. As te puna më e mirë për një jetë sa më të mirë dhe të rehatshme. As për një shtëpi dhe një vend të mrekullueshëm si Amerika. As te një martesë dhe një familje sa më e mirë. As te një personalitet sa më i lartë dhe sa më i rëndësishëm dhe respektuar. As te qenëri sa më i famshëm dhe i admiruar dhe një jetë sa më të gjatë. Nëse kjo është e gjitha ju që kërkoni nga jeta, Solomoni thotë, është kotësi e gjitha kotësi. Gjithçka është kotësi. Jeta pa Perëndin në qendër të saj është humbje e madhe, është tragjike, është një Titanik i fundosur në fund të oqeanit jetës. Le të shikojmë përtej diellit, mbi diell, dhe jo te jeta në diell. Jeta në diell është pa kuptim, pa qëllim. Pyetja që unë kam është për ju, për çfarë ne po jetojmë. Nëse po jetojmë vetëm për të fituar gjërat e mira të kësaj jete, e gjitha shkotësi. Cila është arsyeja pse ne jetojmë dhe bëjmë çdo gjë? Nëse ne bëjmë gjithçka për Zotin dhe lavdinë e Tij, asgjë nuk do të humbas, dhe gjithçka që ne kemi bërë me jetën tonë për Zotin, në shërbim të Zotit, për lavdinë e Tij, do të ketë vlerë të përjetshme. Vëllezër më të kujtoj që i gjithë mundi jon, çdo përpjekje që është bërë për Jezu Krishtin, çdo njeri që do ta humbas jetën për Jezu Krishtin në shërbim të Krishtit do ta fitojë atë. Çdo njeri që jeton për vete, për të marrë dhe shqepur sa më shumë nga kjo jetë, ai do ta humbas jetën. Por çdo vujtje, çdo përpjekje, qoftë edhe gjoja më e vogël që ne kemi bërë për Krishtin, do të ketë vlerë të përjetshme në mbrëmjen e Tij. Apostulli Paul na kujton në fakt kur flet për ringjalljen, thotë: "Prandaj vëllezër të mi, të dashur, qëndroni të fortë të patundur
në besim, në shërbim të Krishtit dhe lavdisë së tij. Pse? I shtova unë këto. Duke tepruar për herë më shumë thot në veprën e Zotit, këto janë fjalët e tij. Gjithmonë më shumë duke bërë veprën e Zotit vëllezër. Duke ditur se mundi juaj thot, nuk është i kot në Zotin. Çdo mund që nuk është në Zotin, është kotësi e kotësive asnjë lloj vlere. I gjithë mundi ju në Zotin nuk është i kot. Madje Mateu 6:19-34 që lexoja striti pak më herë, Jezusi na kujton neve që jeta nuk është për të mbledhur thesare mbi tokë. Çfarë do lloj thesare që ne mendojmë toksore? Ai na kujton neve që mos jetojmë si paganët, si jo besimtarë që jetojnë për një jetë të mirë, për një jetë suksesshme, që gjërat të shkojnë mirë, që kenë shëndet, që të kenë për të ngrënë, për të pirë, një jetë sa më të rehatshme, një jetë sa më qef. Jezusi thot, para se gjithësh. Kërkoni mbretërinë dhe drejtsinë e tij dhe të gjitha këto gjëra do t'i shtohen. Ati juaj që i di mirë nevojat tuaja, ai do të kujdeset për ju. Nëse ne jetojmë për një shkollim sa më të mirë, për një punë sa më të mirë, për paranë sa më shumë, për pasuritë sa më shumë, famë, pushtet, dhe çfarë do lloj gjëje kësaj jete që ne mundohemi në çdo lloj energji të mendjes tonë dhe çdo gjë, është e kotë, e gjithashtu. Solomoni thotë, unë kam qenë aty. Dhe unë po ja them, po ju paralajmëroj thotë, është e gjitha thotë kotësi. Jeta vërtet është të avancojmë mbretërinë e Krishtit. Jeta vërtet është fitosh Krishtit. Jeta vërtet është të duash Krishtin. Jeta vërtet është të shërbesh Krishtin. Jeta vërtet është të bindesh Krishtit. Gëzimi vërtet, kënaqësia vërtet është ta njohësh, ta duash atë. Atë që të deshi dhe ta jetën për ty. Kjo është jeta. Kur ne synojmë të shërbejmë Krishtit, kur çdo gjë e bëjmë për atë, madje edhe kur një gotë ujë, thot Jezusi, u ai japim thot të tjerëve në emrin tim, thot, ajo thot do të ketë vlerë të përjetshme. Në emrin tim. Asnjë mundim për Krishtin nuk do të jetë kot. Por çdo gjë që ne bëjmë për veten tonë, përfitimin tonë, Jezusi thot kush do ta fitojë jetën do ta humbas. Dhe ne duhet ta dëgjojmë Zotin tonë Jezu Krisht. Pastaj vim tek vargjet 4 dhe 7 janë një poem, proza poetike në fakt është një diçka që zëm do gjatë vend në këtë libër. Por le të shikojmë shumë shpejt katër analogjit në vargjet 4 dhe 7. Edhe fillon me ilustrimin e vërtetës. 4 analogji nga, ju lutem më ndiqni në fletën, 4 analogji të aktiviteteve të kota në natyrë. Dhe fillon fare me vargun 4. Brezat shkojnë dhe vinë, por toka mbetet thot për jetë. Edhe pse nuk ka fitim nga mundi njeriu, thot shiko thot rrotull thot. Nuk ka asnjë fitim nga mundi njeriu në diell, sepse ne jemi sot dhe nuk jemi nesër. Një brez shkon, një brez tjetër vjen, por toka mbetet për jetë, me fjalë të tjera nuk ndryshon asgjë. Cili është kuptimi i gjithë jetës? Ke lindur, je munduar, je lodhur, ke krijuar një pasuri, ke lindur fëmijë dhe pastaj vdes dhe gjithçka më fund. Çfarë kuptimi ka gjitha? Në fakt nuk e di se çfarë do ndodh me fëmijët tonë mbasi ne largohemi nga kjo jetë. Nuk e di se çfarë ndodh me pasuritë tonë. Je vjen një verhoç, ti merr të gjitha. Ndonë se ato të vitin 45, dini që çfarë ndodhte me pasuritë e tyre. Plas një luftë botërore. Asgjë s'mbetet. Jeta është e pasigurt. Progresi i njeriu nuk zgjidh asnjë nga problemet e njeriu. Progresi përmirëson kushtet e njeriu, por problemet mbeten të njëjta. Njeriu ndeshet me të njëjtat situata. Edhe një himn thotë kështu: të brisht si lulet e verës, fryn e era dhe nuk mbetet tot asgjë. Ky është njeriu. Jemi të brisht si lulet, fryn e era, nuk jemi më. Por ne mendojmë se do jetojmë për gjithmonë apo jo. Në këtë botë, do ne për gjithmonë do jetojmë. Siç e përshkroi një predikues, toka është si një palestër. Ne shkojmë stërvitemi, lodhemi dhe largohemi. Por palestra mbetet, toka mbetet një lloj, gjërat vazhdojnë një mënyrë, një brez shkon dhe një brez vjen. Pastaj predikuesi shkon fenomenet e kotat të natyrës dhe thotë asgjë nuk ndryshon. Dielli del, perëndon, nxiton kthehet prapë atij ku ishte. Ai flet për monotoninë e jetës. Dielli del, jeta më radh, edhe njëta gjë thotë çdo ditë. Në fakt,
ky është njeriu pa perëndim. Ndryshe nga Davidi i ati i tij, që shikon gjithë universin, gjithë diellin, gjithçka, thotë del së një dhëndër thotë nga vendi vet, për shkon gjithë ngron njerëz dhe gjëra, gjë është e mrekullueshme thotë Davidi. Por ja ku është i biri Solomoni, që është një jetë pa perëndim dhe thotë kundërta, është krejtësisht kopsi. S'ka si vlerë. Del dielli, po punë e madhe. Do perëndoj, do rrotullohet, do perëndoj, asgjë më shumë. Pastaj thotë, era shkon rrotull dhe bën të njëjtat rrotullime. Ai përshkruan erën me rrotullimet dhe sa i pafundme nga jugën dhe ri rrotullohet, vazhdon dhe kthehet prapë dhe vazhdon të njëjtat gjëra, asgjë më shumë. Nuk mbaron kurrë. Pastaj merr lumenj. Lumenj derdhen, por deti nuk mbush. E çuditshme thotë. Duhet ishin mbushur detet, do të na kishin përmbytur neve, dhe ai thotë, lumenj derdhen në det, por deti nuk mbushet kurrë, nga vendi për i cilit lumenjt vinë aty kthehen përsëri. Ai thotë që të gjitha raketë shkojnë në det, por deti nuk mbushet. Me fjalë tjera asgjë nuk ndodh, asnjë rezultat. E gjitha është e kotë, kështu është gjithë mundimi i njeriu pa perëndim, pas një fitim, pas një rezultat. Ai thotë nëse të gjitha këto aktivitete natyrore nuk fitojnë asgjë, pra këto gjëra nuk sjellin asgjë, çdo gjë është thotë në këtë mënyrë, ashtu dhe njeriu nuk fiton asgjë nga gjithë mundimi i tij në diell pa perëndim. Pastaj vjen në vargun 8, sjell një përfundim i dhimbshëm, tragjik i mundimshëm në diell pa perëndim përsëri. Të gjitha gjërat janë të mundimshme, thotë të lodhshme. Predikuesi thotë, të gjitha kërkojnë mund, më tepër nga sa mund të thotë njeriu. Pra, me fjalë tjera, tërë aktivitetet natyrore nuk kanë fund, thotë. Njeriu nuk arrin dot të sodisë dhe të kuptojë dhe domethënë gjitha gjërat që ndodhin, thotë, është e mundimshme, thotë, është e lodhshme. Në vargun 8 gjejmë në fakt 3 thënie paralele. E thotë, njeriu nuk mund të flasë, domethënë nuk është në gjendje të shprehë, thotë, gjërat e lodhshme të kota që ndodhin në diell. Askush nuk mund të flasë që na tregojë kuptimin e gjërave. Njeriu nuk e zbulon kuptimin thotë të gjërave, as për botën, as nuk mund të shpjegojë, thotë, as të influencojë, as të kontrollojë jetën. Ne mendojmë çfarë si mendojmë ne. Ne mendojmë se mund ta kontrollojmë jetën tonë. Ne mund të kontrollojmë të sotmen, të ardhmen, ne mund ta përcaktojmë se çfarë do ndodh. Por në fakt Solomoni e gjen vetveten krejtësisht të pafuqishëm. Në përvojë atij thotë, asgjë s'kontrollohet. Krejtësisht është në dorën e Perëndisë. Pastaj thotë, syri nuk kënaqet duke parë. Syri thotë, ku shef, thotë, asnjëherë nuk ngohet. Do të shohë gjithmonë. Pastaj veshi thotë, nuk kënaqet duke dëgjuar. Pra, ai çfarë po thotë? Ai po thotë që aktiviteti i pafund i brezave, i diellit, i erës dhe lumenjve që ne i shikojmë, thotë, ato pasqyrohen edhe tek njeriu. Ashtu si është kotësive, thotë, në gjitha këto, edhe njeriu të pa perëndim, thotë. Gjitha gjërat që mundimi që bën njeriu, në gjitha lëvizjet e tij, në gjitha mundimet që ai lodhet, është e gjitha thotë kotësi. Në vargun 9 predikuesi shikon gjërat nga një këndvështrim tjetër, edhe thotë përsëri. E vërteta tret e rithën, asgjë re në diell, asnjë vlerë, asnjë fitim. Ajo që ka qenë është ajo që do të jetë, ajo që është bërë, ajo është ajo që do të bëhet. Nuk ka asgjë të re në diell. Çfarë ka ndodhur do ndodh, asgjë re në diell. Sigurisht sigurisht që nuk e ka fjalën për zbulimet e reja të njeriu, por e ka fjalën për gjërat e jetës, pra jeta është në monotoninë e vet. Asgjë re, asgjë për të fituar. Njeriu përmeson jetën, por jeta mbetet përsëri si një avull, si bari që është sot dhe nuk është nesër. Njeriu nuk fiton asgjë nga jeta në diell. Njeriu vazhdon të luftojë me të njëjtat gjëra. Historia njerëzore na tregon që ai nuk fiton edhe një herë asgjë më përpara në shekuj të shek. Vazhdon në njëjta histori. Nuk ka fitim pra në historinë njerëzore. Nuk ka fitim thot as në individualitetin njerëzor. Nëse ne jemi vënë mbas gjërave thotë të kësaj bote, për të jetuar për të arritur këto gjëra, është si të shkosh për të kapur erën, nuk kapet era. Nuk ka asgjë thotë të re. Dhe vjen te vargu 10. Ai pret një kundërshtim dhe ai thotë, a ka diçka të re që mund thuhet? Shiko, kjo është e re, edhe ai kthen përgjigje. Tashmë ajo ka qenë aty thotë. Kjo që ekzistonte që në shekuj të shekëve, aty ka qenë, ka para rendur, ne ka qenë para nesh. Asgjë re. Fëmijët gjithmonë kanë lindur, kanë rritur dhe kanë vdekur. Yjet kanë lindur edhe kanë rënë. Asgjë re. Nuk ka kuptim thotë. Nuk ka kujtim të njerëzve, asnjë fitim. Në vargun 11, nuk mbetet asnjë kujtim nga gjërat e kaluara, dhe kështu nuk mbetet asnjë kujtim nga gjërat që do ndodhin midis atyre që do vinë pas.
Jeta e njeriu është pra një allo, asgjë nuk mbet. Mendoni për njerëzit e shquar më të rëndësishëm, më të pasur apo kushdo. Në fund, asnjë prej tyre nuk është më dhe të gjithë janë harruar. Mas 100 vjetësh ne do të jemi harruar dhe ne do të jemi askush. Unë mbaj mend gjyshin tim. Mbaj ose mbaj mend stërgjyshin tim. Por nuk e di kush ka qenë stërgjyshi tim në gjithë vrap. Askush nuk e di. Ka qenë, por s'ka qenë fare. Edhe në një moment historisë do të jemi këtu, kemi qenë, por asnjë kujtimi jonë nuk s'ka mbet. E ardhmja nuk mund të kontrollohet, ashtu si kalkura mbetet njësoj. Ne mund të përpiqemi për çdo gjë që të mbetet, por asgjë që ne mbledhim. Pasuritë, lavditë dhe asgjë nga këto nuk do të mbetet. Por kur vjen vdekja, çdo gjë merr fund. Çdo gjë harrohet. Njerëzit nuk fitojnë asgjë nga jeta që nuk e ka Perëndin në qendër. Në fakt, nuk ka Perëndin në qendër të jetës së tij dhe lavdinë e tij. Te para Gjoni 2:17, Gjoni na kujton kështu: "Dhe bota kalon me lakminë e saj, por ai që bën vullnetin e Perëndisë mbetet për jetë." Ai do të mbetet për jetë. Jezusi thotë që çfarë fitimi do të ketë njeriu nëse fiton edhe një herë, ju kujtoj gjithë botën dhe humbet shpirtin. Pastaj ju kujtoj të lexoni Predikuesin te Luka kapitulli 12, vargjet 16 dhe 20, ato shëmbulltyrën që thot ati, që thot mblodhi, grumbulloi, edhe në një moment tha, tani tha kam gjithçka, jam mirë tha, tani tha është koha tha për të rahatuar, përgjithësuar dhe Jezusi thot, o budalla tha, nuk e di tha që jeta jote do të kërkohet tani, dhe kujt do ta lësh gjitha mbrapa. Jezusi thot që jeta e njeriu nuk konsiston sa shumë kemi. Ju ftoj ta lexoni. Ne lexuam më herët edhe Mateun 6:19-21. Jezusi thotë mos mbledhin thesarin në tokë, sepse atje këtu thotë në tokë do t'i brej ndryshku, do t'i haj denja. Ai na fton të mbledhin thesaret e përjetshme. Te para Pietri thotë ne jemi rilindur nga mëshira dhe nga hiri i Perëndisë për një trashëgimi thotë të paprishme, një trashëgimi të përjetshme. Këtu është janë sytë tanë. Dhe Jezusi na paralajmëron që ne, ai vargu që lexova pak më herë, të mos punojmë për ushqimin, domethënë që nuk mbet, domethënë që nuk zgjat. Për gjërat e kësaj jete. Te Gjoni 6:27. Vetëm në Zotin mundimi ynë nuk do të jetë i kot. Çdo mundim pas Zotit do të jetë i kot. Çdo mundim që është në shërbim të tij, lavdisë të tij, nuk do të shkojë tonë, nuk do të jetë kotësi, por do të jetë çka e përjetshme. Më lejoni t'ju kujtoj që vetëm Perëndia është burimi i të gjitha gjërave të reja. Krijesa nuk jep jetë. Asgjë krijuar nuk na jep jetë. Asgjë e krijuar të cilët ne i hedhim syt nuk na jep jetë. Perëndia do të krijojë qiellin e ri. Perëndia do të krijojë tokën e re. Perëndia do të na japë neve trupa të rinj në një tokë të re dhe një qiell të ri, do të mbretërojmë bashkë me Krishtin. Dhe pse është kjo botë në këtë mënyrë, pse ndodhemi ne në këtë gjendje, pse është kjo? Sepse bota është e rënë nën mëkat. Është një botë që është nën mallkimin e Perëndisë dhe pret të rënkon për shpengimin e bijve të Perëndisë, pret me padurim ardhin e Jezu Krishtit në botë të restaurojë të gjithë jetën në kuptimin dhe qëllimin për cilën Perëndia e krijoi, dhe Perëndia në dashurinë dhe në hirin e tij na fton. Na fton ne të jetojmë për këtë jetë, për këtë gjë. Dhe ne në fakt kur shikojmë të Romakëve kapitulli 1, vargjet 18 dhe 25, ne shikojmë që njerëzit janë të dhënë mbas krijesës, mbas gjërave, adhurojnë krijimin. Po mendoni një sekond, sa marrëzi do të ishte nëse unë do të kisha shkuar në palestër dhe ju do të më shifnit mua duke u përkulur përpara pajisjeve që janë aty. Asaj pajisjes që vjes gjithkohës. Si mendoni? Çfarë do mendoni për mua? Mendoni që jam një njeri i madh. Apo jo? Por e vërteta është që po aq marrëzi është të besosh gënjeshtrën që jeta me Perëndin të kënaq. Nuk ka jetë nën diell të vërtet pa Krishtin. Nuk ka rëndësi sa mundohemi, nuk do të ketë asnjë fitim nëse nuk kemi marrë jetën e Krishtit. Jetën e re, rilindur në Krishtin dhe projektojmë për të lavdinë e tij. Shpresa jonë nuk është tek krijesa, shpresa jonë është tek Krijuesi. Tek Perëndia, shpëtimtari, Ati
Viri e fryma e shenjtë. E gjithë krijimi thash rënkon dhe pret me padorim ardhjen e birit dhe ardhjen tonë si bijë Perëndis për ta mbretëruar këtë botë. Ju keni nevojë, ne kemi nevojë për një jetë të re. Qose ju jeni vënë mbas gjërave të kësaj bote, për të jetuar për këto gjëra, Jezusi ofron një jetë të re. Jezusi është përtimtari. Jezusi është jeta. Jezusi na fton të jetojmë për të. Jezusi na fton të duam dhe të bindemi të jetojmë për atë. Por kjo është e mundur vetëm mbasi ai ta transformojë jetën tonë, ta rilind jetën tonë në një jetë të re që është e mundur që në qendër të saj të ketë vetëm atë dhe lavdinë e tij. Solomoni a thotë, çfarë përfitimi ka njeriu nga gjithë mundi i tij ku mundohet në rrezet e diellit pa Perëndin, asnjë fitim. Por na thotë, hedh shikimin, thotë që çdo mundim, çdo përpjekje, çdo gjë ta bëjmë për Perëndin dhe lavdinë e tij. Dhe nuk do të jetë e kotë. Cila është tërësia e jetës? Ki frikë Perëndin, respekto urdhrimet e tij. Kjo është tërësia e jetës. Kjo është jeta. E vërtetë. Ky është mesazhi i Solomonit. Ky është mesazhi i Perëndis. Fakt nuk është mesazhi i Solomonit. Mesazhi i Solomonit ishte krejtësisht i kundërt. Solomoni bëri gjithçka për shkëmbë. Por një mënyrë për ta zbatuar vëllezër e motra këtë mesazh, nëse doni vërtet që jeta juaj të ketë përfitim, të ketë vlerë të përjetshme, ju ftoj konsideroni edhe shërbesat e verës. Si të shërbeni këtu, si të shërbeni te vendi i punës, si të shërbeni kudo të shërbeni Krishtit, jetoni për Krishtin, punoni për Krishtin. Kemi mundësi të mrekullueshme që ne këtu të shërbejmë njerëzve në emër të Krishtit. Ta bëjmë atë të njohur, ta bëjmë atë të lavdëruar, ta bëjmë atë të dashur, atë të njohën njerëzit. Njerëzit janë të humbur, janë në sklavërinë e materializmit, janë në sklavërimin e paras, janë sklever mbas gjërave të kësaj jete dhe nuk kuptojnë që jeta e vërtetë është në Perëndin përmes Krishtit. Edhe ky është mesazhi që ne kemi vëllezër. Nëse vëllezër nuk mund të shpallim mesazhin e Jezu Krishtit, që Jezusi është shpëtimtar, që ai është jeta, që aty ka kuptim jeta, ai është qëllimi dhe nëse nuk jetojmë për të. Sepse nëse ne jemi një tabelë orientuese apo jo, dhe ne themi jetojmë në botë, me jetën tonë, ne orientojmë njerëzit si? Orientojmë njerëzit te Krishti. Pra po te Krishti, jeta është Krishti, për Krishti, jeto për atë, duaj atë, ai është jeta, për atë jeto. Por ama, nëse ju jetoni për këtë botë, unë jetoj për këtë botë, për gjërat e kësaj bote, ju thoni shkoni këtej, por jeta jote thotë, jo, ktheu, kjo është jeta, jetosh për para, për qef, për ati, gjitha këto më radhë, por jo Krishti. Pra jemi një tabelë e ngatruar. Dhe kështu nga ndodhe për para, shumë kosh. Më ndodhe bile me një besimtar, kishtë në heqër tabelën, dhe unë mendoja që tabela thoshte që është një kalim shënat krah, dhe ai mendonte që ishte në këtë krah, dhe kur të kryer, vetë gjejmë përballë njëri tjetrin vetë vetëm. Edhe unë thosha hap rrugën, ai thoshte hap rrugën. Unë mendoja që kam drejt, ai mendon se kishte drejt. Tabela, si ishte ndan, tabela thoshte krejtësisht kundërt. Dola nga makina, ishte një besimtar që vinte dhe kisha hirit. Pra mund të ngatrohemi. Ne duhet jemi një tabelë orientuese e vërtet që na thotë shko te Krishti, jeto për Krishtin. Tabelën e tij. Dhe lutem së bashku. Madje dash qellor ne të falërojmë ty. Falërojmë që ti na ke dhënë jetën. Dhe jeta jote është në birin. Jetuarit për birin, të luarit birin. O Zot, na ndihmon edhe që të heqim syt nga çdo gjë e zbetë e kësaj bote që është kot pa ty. Lutem o Zot që ne të shikojmë që thesari vërtet jetë ti. Jeta vërtet jetë ti, të njohësh ty Perëndi. Të jesh bashkësi me ty. Shërbesh ty me gëzim, jetosh për lavdinë tënde. O Zot, na ndihmon edhe të reflektojmë këtë jetë dhe të shpallim të jetë të mrekullueshme. Tek njerëzit që janë në sklavërinë e materializmit, të paras, edhe gënjeshtrave të djallit dhe gënjeshtrave të kësaj bote. Jeta vërtet ti vje. O Zot, ndihmon edhe që të jemi jetë për njerëzit. Në emër të Krishtit lutem. Amen.